Dhuna në familje vazhdon të çekuilibroj shumë familje të cilat sprovohen nga kjo dukuri negative, cila po godet bërthamën kryesore të një shoqërie që quhet familje. Rasti i fundit ka ndodhur dje kur një grua moshës 60 vjeçare me inicialet EM nga Gostivari ka denoncuar në polici dhunë në familje të shkaktuar nga burri i saj 59 vjeçar me inicialet SM. Ajo i ka thënë policisë se pas një konfrontimi verbal që e kam pasur me bashkëshortin, burri i saj e ka marrë një shkop druri dhe disa herë ka goditur bashkëshorten, duke i shkaktuar lëndime të dukshme trupore. Sipas Gostivares EM, burri i saj gjatë këtij viti disa herë ka maltretuar fizikisht dhe psikikisht atë, dhe kjo ka qenë arsyeja që kësaj radhe mbushet kupa dhe ajo e denoncon në polici, duke kërkuar edhe përndjekje penale për dhunuesin. Pas pak, policia e ka arrestuar burrin dhe pas zbardhjes së të gjitha detajeve që kanë të bëjnë me rastin, ndaj tij do të ngritet parashtresë adekuate penale.